kryetar, të nderuar koleg deputet, të nderuar ambasador, përfaqësues trupit diplomatik, dita e sotme na ka dhënë një leksion që të gjithëve. Politika është kompromis. Kompromis në interes të qytetarëve dhe kam bindjen se kjo reformë dhe ky konsensus i sotëm më shumë se sa debatit ton politik do t'i jap mundësi dhe vlerë të drejta të qytetarëve shqiptar. Dua të falenderoj të gjithë kolegët e komisionit posaçëm, ekspertët që kontribuan pas një lloj dallimi. Dua të falenderoj në mënyrë të veçantë ambasadorin Vllautin dhe ambasadorin Lu, ekspertët e Obdatit dhe Teuraliusit, të cilët na mbështeten në mënyrë të vazhdueshme në negociatat tona, diferencat tona politike, por dhe në idet për të realizuar këtë reformë. Zonjën Newland dhe komisionerin Han dhe të gjithë ata që u bën bashkulltar të shqetësimeve dhe rrugës tonë drejt këtij konsensusi domosdoshëm. Që në fillim kemi kërkuar konsensus, sepse kemi menduar që kushtetuta në vetvete është konsensus. Është konsensusi i qytetarëve për mënyrën dhe formën e qeverisjes, pa dallime politike. Dhe kam bindjen që kjo rrugë është rruga e vetme për të realizuar reforma të qëllimshme të plota për integrimin tonë në integrimin evropian. Ne kemi bërë shumë ligje, por ajo që ka çaluar mirë të vazhdueshme nderuar koleg deputet dhe ngelet problemi më i madh është implementimi i tyre i drejtë. Prandaj është e domosdoshme që mbas miratimit të këtyre ndryshimeve të sotme të kushtetutës të shikojmë me vëmendje, të njohim, lexojmë, të diskutojmë dhe të miratojmë gjithë bashku ligje sa më të thjeshta dhe ligje të cilat implementohen në interes qytetarëve dhe jo të interesave politike. Mos harrojmë se në përdyert e gjykatave për vite vite me radhë janë me 10 mijëra qytetarë, të cilat kërkojnë të drejtat e tyre. Por mos harrojmë gjithashtu që ja u kemi mohuar ne një pjesë tyre drejtave, politika, parlamenti, qeveria. Uroj dhe shpresoj që kjo reformë të ndikojë që të kuptojmë radhë parë në veten tonë rolin tonë si deputet të zgjedhur nga qytetarët për të bërë ligje të drejta dhe kjo reformë drejtësi të japi fund kalvarit mundimshëm qytetarëve shqiptar për zgjidhur çështjet e tyre. Të japi fund njëherë për gjithmonë kalvarit gjatë çështjes pronës private, që qytetarët shqiptar të gjejnë të drejtën e tyre edhe në konflikt me politikën dhe me qeverinë, jo në Strasburg, por në gjykatat shqiptare. Reforma duhet i shërbejë shtetit së drejtës, duhet i shërbejë qytetarëve shqiptar. Kam disa gjykime dhe mendime për rolin e opozitës. Shumë është thënë, shumë është diskutuar. Po i them që në fillim jemi përfshirë në këtë reformë me bindjen sepse ka nevojë për një drejtësi të pavarur dhe të pakapur politikisht. Ky ka qenë qëllimi ynë në të gjithë debatin e vazhdueshëm që kemi bërë apo diferencat që kemi pasur me njëri tjetrin. U përfshim në këtë proces sepse kemi bindjen që është një proces i rëndësishëm në interesin e Shqipërisë, shqiptarëve dhe të rrugës tonë në integrimin evropian. Asnjë votim i njëanshëm, asnjë veprim politik i njëanshëm apo asnjë pazar politik nuk mund ta zvendësojë dot vullnetin politik me konsensus të këtij kuvendi për të implementuar një reformë drejtësi në shërbim të qytetarëve shqiptar. Opozita ka pasur durimin, këmbgulljen dhe kthjellësinë për të përcjell te Komisioni i Venecias, te partnerët tanë ndërkombëtar, të gjitha shqetësimet e saj për draftet në mënyrë që kjo drejtësi mos ishte e kapur politikisht, të ishte një drejtësi e pavarur që t'i shërbejë të drejtës dhe jo politikës. Edhe kur u përjashtuam, edhe kur nuk u dëgjuam, prap u ripërfshim, me këmbgulje kërkuam që të realizohet ky konsensus për të ardhur në këtë moment sotëm. Dhe unë duhet falenderoj ata ekspert dhe kolegë të opozitës dhe leadershipin politik të opozitës për këtë qëndrim konsekuent, për këtë qëndrim i cili i vlen këtij konsensusi të sotëm. Edhe njëherë duhet falenderoj të gjithë kolegët e mi deputet në komisione posaçëm pa përjashtim të majtë dhe djathtë
Dua të falenderoj ekspertët vendas dhe të huaj, por si kolegu im Gjafa, dua të falenderoj mirë të veçant, ambasadorin Blautin, ambasadorin Lu, për qetësin, durimin dhe mbështetjen e vazhdueshme në këtë proces. Ju falenderoj sepse keni qenë krah nesh, kur e bëm Shqipërinë vend antar të NATO-s dhe duam të jemi partner me njëri tjetrin edhe në rrugën tonë në integrimin europian. Faleminderit.